official page-i Matekit, pra peshojmë në Instagram për 2-3 ditë, besoj do t'jemi gati edhe me website të sponsorit ton, që i përshëndesim shumë edhe ekipën e Matekit nga zemra. Faqet zyrtare po ashtu në rrjetet sociale Bad News Eagles në Instagram për gjitha infot, lojt se kur kanë me umbaj. Këta i kemi pra në faqet tona, po ashtu edhe në Twitter, dhe mos të harrojmë edhe në Facebook Bad News Eagles me këtë foto të djemve. Tashmë besoj keni po edhe në Facebook, është bo dhe sponsor faqja jonë zyrtare, faqet tjera janë vetëm kopje apo jo të autorizuara nga vet ekipa jonë. Kemi edhe një giveaway prej Gjocit, është një thik $860, karambit, knife, ju kësha lut këto me marrë pjesë, e keni linkun, po e bëj share në chat për gjithë maraklit. Kemi edhe 15 ditë ko për këtë super giveaway. Pra me ndihmën e Hellcase, sponsorit ton, po ashtu edhe direkt nga Gjoci. Jena mësu me këto friza anime Japan nga Rusia. Fotelja jonë e dashur, transferiri, Bumic. Në atë ko, lojtari navit, po e shojmë edhe dyshën simple Bumic. Një super ajgjell, super lojtar, por që pas ati skandali që e pat Bumic, do me thonë shkur të shqip eci për lesh, tashma fotelja jonë e dashur, rikthejet në transfer të ri në ekipën ruse One Win. Kanë bet vetëm edhe pak minuta që gjithçka të filloj live Bad News Eagles. Ndërkohë besoj do të kemi edhe një intervist me njërin prej lojtarëve ton, që besoj do të jetë Flatro ose Rigoni. Best of one. Pra vetëm një map do të luhet në këtë lojë të parë, pastaj në ora 7 do të jetë edhe loja e dytë. Shpresojmë për një fitore. Nështë do të kemi fatin me përball me ekipën legendare Navi, nëse arrin fitore kundër One Win, ndërkohë mbetet të shihet, po e ndëgjojmë paksa edhe tullumin ton të dashur Bumic. But it's every time best of one matches, it's really random, and I think a lot of things about the pistol rounds, the eco rounds, and the economy war. So I think it will be great and fun to watch. Final question, how does it feel to be part of the last CSGO kind of major in the RMRs, and of course hoping to make it towards Paris? How does it feel to kind of be part of this process? You know, of course, after 1 year, I was sitting on the bench, and it feels amazing because last major is CS2 soon, so we want to go through, and I think everything will be nice. Man, how good does it feel to have Bumic back in the server? He's so nice, he's so happy, so smiley. A major winner as well, so he's got the ability. I'm really looking forward to kind of seeing this guy back in the RMRs and the majors. The talent's there. I mean, it was, I suppose, a little bit of a shock to people when he joined and he's not the primary caller, right? It's good to see that additional experience is still coming into play, that kind of second calling role. Of course, not the, if we look at pure rating, not been too great recently, but of course when you are kind of filling in those spots and you're there as more experienced, then actually that's kind of fine. And he's a hard player to play against in a lot of ways. He is one of these inimactic players that will run for the smoke at the wrong time. He's very, very frustrating, obviously. So I'm curious, and obviously I think just from the experience perspective, it's going to make a big difference. We're playing best of ones, which means it's rough, isn't it? It's so rough having to pick a map, and obviously you only get the one chance. We've already seen a couple of overtimes played out today. Ooh. Yeah, it is the most predictable. Crazy for One Win though. That's really good. It's B&E's go-to first pick. If they're ever given the opportunity, B&E will go. Pra pishojmë edhe siponja tona. But you know, when we look towards these guys, a lot of them, like Dekos for example, Zemra e Kosovës. Pesha Bad News Eagles, gjitha mopat ban Decider map në këtë best of one, pra do t'jetë mapa Mirage. Një map, jemi mësu me pa dhe më herët.
Nuk ka që e nol ekipën tonë në Mirage, por që në anën tjetër mos të harroj me cek, one win, janë super ekip, po ashtu edhe me sniperistin e njohur tashmë nga Rusia, Deko, që ka arrit me pas një rating kohën e fundit me një rezultat të jetë pozitiv. Shojmë tani fytyrat e djemve Gjeks, Rigon, Sinops, Flatro dhe Baba Qazim. Prapa atyre qëndron një malli Devil Walk, super trajner, cili arriti me fitu një major, si kur lojtar e po ashtu edhe si trajner me ekipën Fnatic. I don't know. I'm on the BNE side. Ndërkohë, I'm gonna have to leave vetë with se you. I just feel like janë duke u përgadit me CFG-at e tyre djemt. Most they step up. I'm gonna go BNE. I think we've all kind of in the agreement, but I think it's safe to say. Besoj se brenda 2-3 minutave do të jemi live direct me ndeshjen Bad News Eagles 1 win në mapën Mirage. Note it as these are some of the best teams in the up and comers, and in terms of players that are up and coming, we already spoke about Deco. On the other side, we look towards their AWP, GXX. He's phenomenal. Rigon, Flatro can both step up to the plate. They have the firepower, they have the mental capacity to be able to take it to each other. It's going to be a really spicy game, and they're familiar foes as well. You got fragging IGL as well over on BNE. Synopsy is, I mean, look at the man himself. He's ready and waiting to jump into the server. Yeah, he always impresses me. I just like to see the way that he plays, the fact that he calls at the same time as well. It's like, oh, a little bit extra, a little bit extra. They do tend to go a little bit against the grain in general, the way that things work out, right? So many other teams, we have like the polar opposite in a team like Cloud9 that are playing every single tournament they get their hands on. Feels like it's got to be exhausting at some point. At least they're winning, so that's good. But for a team like Bad News Eagles, just the unknown factor of how they play, I think it makes it really tricky. I think they're a hard team in general to anti-strike because so much of it is just about the explosiveness inside of the server. Even if you know it's coming, you still might not be ready. Even if you can watch the demo and say, we can kind of figure out what they're doing here. Yeah, but are you going to be ready when you're really feeling it? Can you predict the unpredictability? Yeah. Is it actually possible? Are you a clairvoyant on the server? Can you tell when he's going to push through a smoke? Can you tell when they're just going to jump at you and go absolutely crazy? For sure. I think one of the things for me with BNE, I can sort of answer, you mentioned in kind of the Cloud9, they used to do this back in the old Gambit days, right? Play everything under the sun, get as much experience as they can coming into those tournaments. I like that BNE don't, purely because they're so emotional. We know that these guys get really wrapped up into those games, right? And it's a blessing and a curse. And I think if they were coming into towards these tournaments with, rough runs in previous qualifiers, I Am Dallas was recently, I Am Rio quals too, or up and coming. If they'd had poor performances, I think it could have leaked in towards the RMR. But the fact that they haven't really committed that much towards kind of officials, quote unquote, recently, but spent more time on the server, more time pracking, preparing a map pool, trying to make it so they have a complete map pool as well, so they can kind of go anywhere. As we were kind of having a conversation off camera with Devil Walk, he's starting to feel like now that potentially this is a team that is going away from the old anecdote to them being super puggy, really mechanical, but now being really strat heavy, very, very detailed in the kind of the small bits. And I think that could be huge for BNE. He was saying that you can still do those things. You can still do the hyper puggy plays. You can still just rush through a smoke. And provided you're informing your team of those things and you're giving that information instead of just running through the smoke and be like, oh, there's a guy there. Like, that's just not helpful. Give your team the opportunity to be able to react, and then you can do it. Go for it. And they don't disapprove that. They continue pushing it. But to be honest as well, some of the more, let's say, structured teams that are trying to implement this overall grand philosophy of Counter-Strike and trying to make it work at a tier 1 level are playing really uninspired Counter-Strike. We've seen that in the past. Like, some of these tier 1 teams have been in this weird, just this weird hell for a long time where they keep trying to switch players up and they keep, they have to try to make the roster work. Nobody really seems to be playing their role super well. There are a lot of teams out there, I think, on that list right now. And I think some of the, tier 2, or you said tier 1.5 is probably a good way to put it. Edhe njerë para se me fillu gjithçka. Way more dedicated. They seem much official sponsori I Bad News Eagles, Matek. Se tashma po jep një super giveaway ku data e përfundimit për këtë giveaway pra është 22 prill. Tag, dostat, shoqet edhe shoqet e klasës në Instagram tek faqja zyrtare e Matek KC me super çmime kompania Matekit
Pra gjithçka çka ka të bëj me gaming, mundeni me gjetë tek mëtejshëm. Sponsori i bënes, faqet zyrtare po ashtu, ekipa sonë në Instagram, Twitter po ashtu, edhe në Facebook. Mos harroni ajo faqe që tashmë po bëhet sponsor direkt me këtë fotografi të djemve. Edhe sponsor e në anën tjetër mos të harrojmë edhe sponsorit ton tjetër, Hellcase, që ndoshta arritëm me po dhe më herët tek majicat e djemve. Është një giveaway $863 Karambit Knife Crimson Web. E dërgojmë edhe njëre linkun në chat tek Twitch-e për gjithë ata maraklit e keni mundësinë me u fut në këtë giveaway po ashtu të Hellcase-it. 37 World Ranking, 31 Bad News Eagles. Pra kemi pas një minus të madh kohën e fundit, por që shpresojmë që pas kualifikimit direkt në major ekipa jon do të vazhdoj në pozitën e top 20-shës apo edhe në top 10. For one win, yeah, it's a good question. I mean, I feel like the more time they can spend playing around. Përshëndesim gjitha shqipeve ku do që ndodheni në Evropë, në Amerikë. Në epni support pa ndalë. E po ashtu dhe fansave të ndaj të Bad News Eagles këtu në Kosovë dhe Shqipëri. Shko po e shohim tashmë edhe ekipa kundërshtare duke u bo gati ma në fund. Jemi vonu rreth 5 minuta, por e po amlojnë e kalume që ishte në overtime. Në 2 pjesë radhazi në overtime. You want to focus on the game, and for these young guys, there's a world in which that can affect them. I think for B&E, we know that they're used to this by now. They should be fine, but one win is definitely the ones I'm going to be keeping an eye on. Shpresojmë që filloj loja sa më shpejt. Kemi tashmë edhe një problem tek baba shfula aty nervoz. In your own house, everything is the way you like it. It's a different environment on LAN. We do see some players though that just get that LAN buff. Of course. It's like we have these kind of unknown quantities. Is Deco going to come on LAN and be like, you know what? Actually, he's even better. Yeah. Like, and if that's the case, then that's outstanding for one win, and it's just going to put them realistically in a league of their own in kind of that middle division that we're currently sitting in, like tier 1.5. Because I suppose if we look at the rankings, right, 31, 37, like they are very close. And if we're thinking that B&E have kind of only dropped purely because sure they're not playing as much and it's a bit of a decay, along with some like lackluster performances in recent events. One win, they've been having very similar performances. I think, yeah, actually looking at it from that urbanistic event, both teams finished in the same spot. It was 9-12. So if we're extrapolating the data, if we're putting it together, and it's like, well, this should be a really close game then. Yeah. Even from like a, I guess like a technical perspective, right? Playing Counter-Strike on LAN is still a different experience, right? Yeah. There are moves, there are ways of like, especially if you're aggressing onto somebody else, like you're turning a corner, there are ways that the rifles will handle just enough differently that if you know how to exploit that, it absolutely makes a difference, right? Some of the shots you see coming out on LAN, you couldn't really see in an online game where your ping is a little bit higher. And people that have just a little bit of experience, have tried it before, they can absolutely do it. And it's you know, the fact that it's kind of the last major of or the last qualification in Csgo probably also just adds even more pressure, right? If you lose some of these online qualification games, you probably have another chance. Like there's a lower bracket somewhere, you can keep going. There's stuff going on like that. It feels like if you screw up one of these big games here, you're going to remember it for a really long time. And nobody wants to lie awake at night thinking about that one time that they lost in overtime or whatever it is. Yeah. I want to pick your brain, Anders. Of course, you know, you're a very experienced man. You've been around for a while. How important do you think it is going to be for B&E with now the addition of Devilwalk in a more kind of strategical sense? We already know that they can do it in the server when it comes towards you know, the mechanical prowess like we like to speak about, but strategically they've always been a little bit more shallow, I guess, than probably a lot of their opposition in the upper echelon of Counter-Strike at the moment. How important do you think it's going to be for the likes of B&E having Devilwalk in the rear? We've got the experience, got a major already. I mean, of course, a long time ago, but do you think it's going to really add to them in a really big strategical sense?
I'm really curious about that. I mean, Devilwalk and I did end up talking for a long time yesterday, so I'm trying to try not to leak anything that he said, just because I feel like that would be unfair. It was cool to catch up though. I think I'm assuming that if you take a team that's normally not that strategic, and then if you try to 180 that team and just force a lot of strategies onto them, that probably seems like a crazy move. I don't think we're going to look at this and say, wow, they look like a completely new team. That feels like that would be a huge mistake in my opinion. So I'm doubting that we're going to see it immediately, but of course, especially I think the more you play some of the top teams, the more it's going to matter staying unpredictable and not falling into certain patterns, and getting any help with that is just so important, right? The first time you show up as B&E and nobody knows who you are, and you qualify for the major and everyone else, this is a cool story, the whole community loves it, right? You're going to be put on the radar, but when you keep doing it over and over and over again, when you end up running into some of these teams that are really prep heavy, that have not just a coach and not just an analyst, but probably like 3 other analysts that you don't even know about, you've never heard the names, those people are going to be looking at B&E, and if B&E don't have any weapon like that themselves, that's a problem, right? So I think against a team like OneWin, I'm assuming that they're going to be playing a lot more like they normally do. But later on in the game, in the tournament, when we get to some of the teams that are a little bit more heavy on the prep, I'm assuming that that's where Devilwalk can do. It's also not like it's not like they've had loads of time to be able to fully transition into a different setup as well, right? I mean, Devilwalk's been there for 2.5, pushing 3 months now. So is that enough time to be able to kind of do that potential of just like, oh, rewrite the strat book? Do we go back to ground zero? I don't think it is. So I think we can pretty happily say, yeah, let's go for this. Let's continue the strats that we know that work, push them, and then let's just beat OneWin. I mean, they're going to be in that mentality of like, let's just get these guys. Like we played these guys beforehand. Like we know. Zik, falënderit shumë për donate, që po presim edhe pak. Opa, shkoj goja. Foresteri me spreja të dentistit të tij. Mr. Dolbajo Pizdjec. Na vonum pak sa ekipa këto, po që nuk kam faj për shkak lojës të kalume, po shojmë edhe njëre Forester dhe Bumiq, pra arsyeja që duhet me shku fitness, duhet me dal me ngajt ngërmime, me marr bicikla, Herkulesa, pa shal, me shal. Nuk ka problem, veç me dal me ngajt sa ma shumë e killa. Rigoni, super disponim, sinopsi pashtu flatro. O, hekna, se dojnë me nalon pa flejt natën në regjia sonte e blastit. Patën qef me pa pak edhe babën Kjazim. Simpatikin e ekipës. Regex, falënderit shumë për tier 1. 12 muj, falënderit shumë për supportin, jeni të ndaj. Respekt e pa fund. You know, prior to Zaramar, I mean, their season's been pretty bad, all things considered. Of course, there's a lot of changes. Ads now coming into the IGL, so that's going to be, you know, a big change up. But in the same vein that we speak about B&E in terms of their rough run of form leading up to an RMR, just because, you know, saving strats, we maybe have to hold the same kind of candlelight over towards Sprout. Hopefully, though, we are about to get underway in towards this game, and we can kickstart things in towards Mirage. It is going to be a spicy one. B&E taking on OneWin in the opening game here in Group A. Yeah, it's a bold one. It's a very, very bold one. Big map pick, good for both sides. Still thinking B&E? I'm still confident. Is their go-to first pick? Yeah, I think we're all on board, right? But I'm happy to be wrong. I always say that. I wouldn't mind a competitive game, right? I wouldn't mind OneWin showing up. Fillojmë pra shikues të nderuar me raundin e parë në këtë best of one City Side. Ekipa jon Bad News Eagles, T-Side, OneWin. Tashmë me një strat, një lejtar në top mid, Palace, Forester e treshja tjetër me Nickelback, që po shëndron në entry position. Pra në under, në anën tjetër, GX tashmë në connector, vjen me një kontakt Ginci, Rigonëm ti porta, vazhdon GX kërkon një eliminim ndaj kundërshtarëve. GX! Double kill I shpejti Gincit, është dekoj që po për
Përshëndetet tashmë nga Rigon. Një aksion superior këtu nga dyshja Gjex e Rigon vazhdojnë aty në ndjekje. Ovo poja jon Gjex triple kill dhe pika e parë për Bad News Eagles. E pom një ndryshim të pozitave mes flatrës e Gencit. E shojmë tashmë këtë super replay nga Genci e Rigon në railings. Në fillim ishte I killi direkt në top mid te kundërshtari jon Bumic. E pastaj në përmbyllet të raundit kush tjetër po sprint se shajon e dashur Gjex. Vazhdon Genci në window tashmë me këtë M4 në duart e tij. Në anën tjetër full eco. Janë ekipa kundërshtare one win. Me 4 lojtarë në top mid e Travis i vetëm në ndër. E shojmë, Gjex ende në pritje, vazhdon Genci me një jump, ka info për ndër besoj, por ishte një timing jo i mirë, në momentin që u tërhek edhe lojtari jon Genci vazhdo ekipa kundërshtare me një pik, Gjex në killën e parë, Rigon në ndim për ta. 5-3 kjo situatë në mënyrë shumë të shpejt. Bad News Eagles, vazhdo Rigon, kërkon një eliminim tjetër, është sinopsi tashma. Kuzhinieri jon, kasapi jon, salata, kinja nga Baba Carlo, që jemi mësu me po dhe më herët. Tashma me këtë aksion, me një MP9 aty, masakër e gjallë nga sinopsi. 2-0 Bad News Eagles. Tashmë është koha për një full buy nga ekipa kundërshtare one win. Besoj me ndonjë Galil apo janë 4 EK-ja dhe full utility prej Bumic. Flatri vetëm në mid, vazhdon Rigon me një tentim direkt në Forester që eliminot Rigon. E tashmë Gjex eliminon kundërshtarin Travis në mënyrë shumë të shpejt. Genci i vëmendshëm nga pozita e stersit. Vazhdojmë me sinopsin në default position e site, në në tjetër dyshja Gjex dhe Sener, që do të vazhdojmë besoj. Bëjmë pik aty në Bjeps, është Seneri, core position, vetëm një jam nga në e ti. Duket se kemi ndryshime të pozitave, po e shojmë Czgën si kur një B-player. Përse ende nuk e kemi atë info të sakt. Vazhdojmë 50 sekonda, është Bumic me atë Galil që do të futët në entry. Pra pati shëndron dyshja Deko Nickelback, tashmë po e shojmë edhe rikthimin e Forester i cili shpotoj nga Rigon. Shka e barabart 4-4. Gjex ende në pritje pram Bjepsit, blokohet edhe njëre ajo pozit. Gjex ka tashmë info për Bumic, por ekipa one win e kam vendos të lëshon për në A-side prej konektorit, është Forester. Flatro ndëgjon atë Flatro jo në double kill, bët drop edhe C4. Kërkon Flatro një tjetër eliminim, është Gjex në ndi për të Bumic në këtë double kill, por që përshëndetet edhe parashuta e rusve dhe pika e tret për Bad News Eagles. Shikus të ndëruar, qfar raunde, qfar aksione, po shije tashmë një tjetër bëneme nga analistin e ekipës Kristal, legendën e lojës Counter Strike, prej 1.6 e tashmë në Csgo në ndim të djemve. Po ashtu edhe Zenjon i dashur, They Will Walk, që me zemër e me shpirt po shëndron në rolin e ti sikur një trajner i fortet. They Will Walk, vazhdojmë, shikus të ndëruar, raundi i 4. Sinopsi tashmë me një pik në bench, ku shumë shpejt do të kemi një kontakt me sti dhe Dekos. Janë dy lojtar, Deko dhe Nickelback, që vazhdojnë të bojnë hold pozitën e rampos e Flatro i vëmendshëm e Rigon, eliminojnë Bumic dhe Forester. Vazhdon Sinqia ende në pritje, ka një boost për Dekon aty. Është atë do t'jetë një rrezik për sinopsin, nuk ka ende vision. Në në tjetër Travis që po tenton të gjej këtë eliminim ndaj Senerit. Shpaton aty në half HP Travis.
E tashmë përshëndetet me një push nga flatro prej connector në ndër. Snopsi ende në pritje, vazhdon Carlo. Tentimi ti, porçja. Eliminohet me një one tap nga Deko. 50 sekonda të mbetura. Vazhdon ende në hold lojtari kundërshtar Deko. Ku do të kemi një double pick, besoj nga dyshja Rigon e flatro. Vazhdon Rigon me një kontakt. Tashmë vjen edhe ndihma e flatros. Deko aty me një tentim, porçja. I fluturon koka së bashku me frizurën e ti të veçantë. Si kur një japonez I vërtet. Nickelback I vetëm në këtë 20 sekundësh që do të tentoj për një plan të bombës. Por që nuk besoj sepse këtë nuk e lejon Genci. Vesh pak kemi aty emocione nga Nickelback. Hupo topi. Tenton kundërshtari jonë, vazhdon me një fake plant, eliminon Senerin. Gjeks aty I vëmenshëm dhe pika 4. Pika 4 për Bad News Eagles. Princesha jonë në momentin e dur me një trade për Senerin. Shojmë edhe njerë këtë replay pra. Dhe Rigoni dhe Flatros ma push në top mid e po ashtu pushi tjetër nga Flatro në ndër. E pastaj ky eliminim ndaj Dekos. Vazhdojmë me roundin tjetër, roundi 5. Kemi një lojë agresive nga Flatro, tenton për një jump në short, e realizon ato, por është Bumic I cili nuk ishte full blind. Arrin të gjej këtë kill ndaj Flatros Bumic, e në anën tjetër ka arrit të bëj boost aty Genci dhe Rigonin. Ku po vazhdon të bëj hold pozitën e ledhe Rigon. Nështë kjo do t'i ndihmoj më falni shumë Rigonit të gjej këtë double eliminim të dyshes Nickelback e Bumic që kanë arrit tashmë të futën në top mid. Dhe shojmë Rigon off angle prej window position Deko në Iran Forest si gjithmonë në pallas. E vetëm një lojtar është Travis, ai cili po vazhdon në pozitën e ëndër. Loja shit nga ekipa kundërshtare one win. Tashmë kemi një Molotov të Bumic direkt në connector. Blokot edhe pallas në mënyrë shumë të mirë nga Sinopsi aty porçja. Eliminohet edhe Gjeks tashmë nga Deko 40 sekonda. Sinopsi shumë bukur në këtë eliminim për Nickelback. Sinopsi me një tentim tjetër nuk arrin atë kill. Vazhdon Bumic në Rigon. I vetëm Seneri. Nice try nga Csgo në këtë aksion dhe pika e parë tashmë për ekipën kundërshtare one win. Po se e filluan një strategji pra me Dekon. E loj shumë e qetë nga main AVP-ja e kundërshtarëve rus. Në pozitën e rampës ishte Deko. Dyshja tjetër Bumic e Nickelback në top mid pas eliminimit të Flatros. Celt mbledhen për në ace splint deri në fund të raundit. Gjeks tashmë shumë bukur në hapje të raundit. Eliminohet Bumic apo ai gjelli I one win team. Vazhdoj me sinopsin e Flatron. Balcony position si që ja Flatro në afërsi të jungle. Apo edhe në window tashmë qëndron Flatro. Është Seneri ai cili po e bën hold Pepsin, pra kemi një ndryshim shikues të ndëruar në Mirage në City. Po shohim Sener është një lojtar I bos tashmë. Qaza joni dashur. Është një anchor shumë I mirë Seneri. Çfarë do pozite me jop trajneri jon I gatshëm si gjithmonë është Qaza. Gjeks në këtë ndryshim të pozitës tashmë në City. Vazhdon Gjeks në full blind. Eliminon Forrester. Çfarë loje e bukur dhe fillim shumë I mirë I Gencit sot. Në këtë best of one 40 sekonda të mbetura. Gjeks ende në hold. I vëmenshëm Genci. Në anën tjetër kemi edhe Nickelback që do të tentoj prej rampës. Deko me I AVP-ja në mid ramp është Travis në anën e majtë të konektorit. Eliminimi saktë I Gencit. Triple kill Gjeks aty. Tenton për quad kill por është Sinopsi dhe Rigon.
Cilt na sillin tashmë edhe pikën e 5 pas eliminimit të Gencit. Dhe përfundon pra edhe raundi i 6. Në mirazh ishte një super molotov në momentin e dur që i dha dhe hapësirë Gencit ta gjej killin e parë drejtë në bumiq e gjithsej një triple kill në raundin e kaluar, shikues të ndëruar nga main opoja jon. Jemi live në raundin tjetër, vazhdon Csgo përsëri. Do të bëj pikë tashmë në connector është Genci. Në tjetër Deko në hold për të së bashku me Nickelback dhe bumish default strategji prej anës kundërshtarëve me 3 lojtarë në top mid apo 4 tashmë me Nickelback dhe Travis që po vazhdon drejt e në ramp apo palas e shojmë është vetëm një smoke late smoke për në window nga Travis Csgo i vëmendshëm e shojmë Nickelback do t'jeti i gatshëm për një jump vjen një flash në drejtim të Gencit Deko përshëndetet aty nga snajperisti jon që po shkëlqen sot shikues të ndëruar Nickelback shumë afër Flatros 50 sekonda në këtë round e shojmë Flatro ente në hold i vëmendshëm këtu eliminon Nickelback tashmë nga Sinopsi nuk ka info Flatro për bumish Sinopsi në double kill eliminim ndaj Sinopsit bumish në tjetër në double 2 me 2 kjo situat një tag aty nga Genci shpoton Travis e shojmë tashmë bumish po vazhdon të bëj plant edhe bombën në low HP qëndron ende Travis në Tetris position e dysha jon po vrapojnë prej cities Csgo përshëndetet bumish Csgo nuk ka të ndalur dhe pika e qartë për Bad News Eagles Çfarë Genci sot shikues të ndëruar në top form princesha jon main opoja Bad News Eagles e pa besueshme se çka po ndodh në këtë aksion change weapon i menjërshëm pas një double kill të shpejt nga Genci apo ishte më falni Sinopsi e pastaj në double kill tjetër me M4 pra po shihet këto ky replay bukuri Gencit që e përshëndet aty ekipën ruse gëzim i madh dhe mbështetje edhe nga ana e Rigonit e tashmë po vjen edhe timeout i parë nga ekipa kundërshtare one win ku po topi aty po shihet live po drillet kundërshtari jon Deko sa që do fitojmë deri në fund kësaj mape të parë Një fillim shumë i mirë, një përgatitje të jetë e bukur nga Bad News Eagles. Shojmë, do të kemi një boost për Gencin aty në Biaps, apo ishte një fail jump prej senerit e Gencit. Vazhdon Csgo me një pik në Biaps. Travis është ai cili po qëndron në atë pozit, në anën tjetër tre lojtar vetë se kanë arritë të dalin në pozitën e midit. Pra si gjithmonë Bumish, Nickelback prapa atyre Deko. Nuk kemi ndonjë play nga Forrester në Palas tashmë Rigon do të ketë një kontakt. Eliminote Rigon nga Nickelback. Travis këtu shpoton nga Genci. Në half HP e senire në hull të shortit, shumë bukur qaza, hopët Loja. Eliminot Bumish, një mis shot nga Csgo, shpoton Travis në pozitin e Biepsit. Vazhdojmë të futemi në 50 sekundin e roundit, Flatro në shadow. Është në hold për jungle ku kemi një window boost nga Nickelback. E tashmë po e shohim edhe AVP në ekipës kundërshtare Deko. Që po vazhdon të afrohet në pozitën e konektorit apo under window Deko. Do të bëj pik në drejtim të sinopsit Deko. E shohim nuk ka fare infosin që për Nickelback do tjetë rrezik i madh kjo shikues të ndëruar. Sinopsi shumë bukur, eliminot Travis. 30 sekonda ka mbetur. Forrester në Csgo e shohim 3 me 3 kjo situatë gjithçka para bart Sinopsi i fomenshëm eliminon edhe Nickelback. Sinopsi aty. Tenton edhe për killin tjetër tek Deko. Lëshot një flash
let them force the issue, and they're not. I mean, Synopsy might. Nga Deko që tashmë eliminot edhe Forrester nga flatra jonja, no scope kill. Nga kundërshtari jon Deko. E shojmë nuk koko shikus të ndruar dhe kjo është një pik për ekipën ton Bad News Eagles, far rounding nga Synopsy. Edhe pse nuk pat fare info për lojtarin Nickelback, I cili erdhe me një window boost nga ana e jungle. Eliminimi Sangasin që atentoj edhe për killin tjetër, por ishte Deko I cili u tregua shumë I shpejt edhe në flatron. Por që nuk pat kohë deri në fund Deko. Dhe gjithçka në favor të ekipës sonë. E shohim Jax në hold për kundërshtarin ton Deko. Në anën tjetër është një lojë më defanzive nga ana e rusit. Më falni. Ende në crouch. Vazhdon tjetë vetëm në hold për stairs është Deko. E tashmë Bumic I vetëm behind boxes në top mid. Synopsy në window. E shohim Flatro. Ticket position I vetëm në hold të asajtit është Flatro jon. Në rritë të futën dysha Nickelback e Deko, tashmë po vjen edhe kjo info në drejtim të Flatrës nga kundërshtarët tanë. Nickelback në sandwich, nuk ka info por atë lojtar Flatro. Lëshohen dyshja Jax e Synopsy në ndim për Juanitën ton të dashur. Një pik aty, Synopsy në double eliminim. Eliminim tjetër nga Forrester, Jax me një miss shot. Vazhdon Gitsi, ende gjallë. 3-3 situata, Bumic. Ashme që ka rrit afrohet prej top midit në I sajt. E shojmë Forrester në ndim për të, vazhdon tjetë edhe Deko në pozitën e default. Miss shot nga Jax, eliminotë Rigon. Info për dyshën senere. Jax që tashpo po vrapon prapa, është në loj shpi Genci. I duhet një save. Nuk pat mundësi të gjenja, eliminim aty. Princesha jone dashur, nice try. U munduan shumë mirë të gjenjat retake. Me Synopsin në fillim, ishte një double kill nga ana e tij. Me ndihmën e Flatrës po ashtu. Tentoi edhe Rigon anën tjetër prej stairs, por ishte I vëmendshëm Deko së bashku me Forrester. Pra të dy nga kundërshtarët tanë vazhdonin bëjnë hold pozitën e Rigonit. Let's hope not. That'll make things a little bit worrying. The money is going to be pretty bad for B&E coming towards the next round. The big thing will Tashmë pika e dytë për ekipën kundërshtare one win. This youngster is seriously talented. And if he starts hitting shots and he starts really putting the likes of even that GXX in his plays, that's when we are going to see. A do të kemi ndonjë timeout apo jo? Me njerë vazhdon kjo round. Loje shpejt nga Forrester, eliminot Jax. Tentoj Genci të gjenjë një eliminim prej pozitës së konektorit është Rigon tashmë që ka rrit të marrë edhe armën e Gencit. Synopsy në këtë fejt të smokut do të bëj play shumë bukur. Synopsy aty vetëm një eliminim në Dekon. 4-3 kjo situatë në favor të one win. E shojmë Rigon me Flatron anën tjetër në fade play. Prej pozitës së window nuk ka info Rigon për Forrester. Tashmë ndëgjohet kundërshtari jonë. Rigon tentim nga ana e tij me një no scope. Shotaj Molotov, Rigon loja agresive nga ana e tij dhe në fund e gjen këtë eliminim. Seneri ka probleme ndëgjuesit e tij, vazhdon Çaza. Lëshohet ky smok në anën e majtë të pillarit. Travis në eliminim për të. Vazhdon Flatrën në Travis. 2-2 situata do të gjenjë eliminim Rigon në dyshën Nickelback, Bumic apo jo. Flatra ende në pritje për ndonjë lëvizje të Rigonit. Ende në hold ekipa jon, vazhdon Flatro që eliminot tashmë nga Bumic. Flatro tentim aty nga Rigon, eliminot Bumic në mënyrë kjo situatë. Ka info për Nickelback. Vazhdon Rigon deri në fund aty, por që nuk arrin të gjej këtë pikë Rigon dhe pika e tretë tashmë I takon kundërshtarëve one win.
try to save probably that AWP, especially given the Një play shumë I mirë edhe nga Flatro. Ishte sinopsi ky moment nga Regon deri në fund me lojën e tij super agresive, por që nuk pat fat. Ta gjej këtë klash me një no-scope kill Regon man. 10 raunde të luajtura shikues të ndëruar. Ashtë për në raundin e 11 ekipa jon full eco, vetëm në pistoleta qëndrojnë. Është Regon që posedon një Desert Eagle në pozitën e window, në anën tjetër një triple push nga Senere, Flatro në pozitën e rampës, por që po e shohim ekipa kundërshtare ka vendosur shkojnë deri në fund për një rush në B-side. Është dhënë një callback me një Mac 10 që nuk po ndalet. Bllokohet keq nga ana kundërshtarëve, në anën tjetër Regon që po tenton të gjejë atë eliminim është Flatro me këtë super headshot. U përshëndetet edhe Nickelback, Deko dhe Travis tashmë me nga një eliminim dhe Jax në fund nga Travis që nuk arrin të gjej ndonjë eliminim Genci. Pika e katërt tashmë nga ekipa kundërshtare. Presim ndoshta do të kemi një time out nga Double Walk. Apo jo. I mean, this is huge for one win. Nuk e kanë ndërmend. It's not probably enough that you're going to be celebrating if Bad News Eagles win the rest of the round. Marrin ndonjë time out ekipa jon. Super lojë agresive nga Senere Regon. Tashmë është kuptuar kjo prej Forrester, I cili po vazhdon me lojë agresive dhe në anën tjetër është Nickelback. Eliminon Senerin Regon me një tentim, por që në anën tjetër kemi edhe një eliminim ndaj Sinopsit. Regon nuk arrin të shpotoj këtij spray të kundërshtarit Forrester, tashmë Bumish në city position ku ka arritë të gjejë edhe një kill ndaj Gencit e në fund Flatro që eliminon nga Deko dhe pika e 5 në mënyrë shumë të shpejt nga one win team. Ishte një gabim I madh. U vonuan paksa në pozitën under me atë jump. Senerit e Regon tashmë kanë mbetur vetëm 3 raunde deri në fund të pjesës së parë dhe po vjen time outi ashtu I parë për ekipën ton Bad News Eagles. Presim që sot jemi live raundin në vazhdim nga Bad News Eagles. Saw a very emotive devil walk in that timeout. He was shaking. He was like, guys, what's going on? These rounds have been going so well, but they've got us. Let's just bring our mentality back in check, and they're looking to ensure that this is not going to be a sixth. But I mean, with the bye. Gjithçka fillon You know what? No, I'm believing. This is the miracle round. Në hall bye është ekipa jon. There is a world. I don't know if we live in this. Kemi një strategji sikur se më herët pra me Bumish dhe Nickelback si gjithmonë prapa tij në top mid. Kontrollim të midit pra kjo dyshe. Forrester që vazhdon të bëj hold atë pozitën e tij të veçantë në A Palace. To match that aggression and say, all right, we're fighting in the middle, it's fine. But actually, one win have come out on top of that one. So the question is, can BNE now fall back to the style that they were playing? Bumish që po tenton të gjejë një eliminim këto në afërsi të konektorit dhe poshtë në short Bumish. Shot një flash në ladder room. Senere në hold për në bjeps. Dëgjohet tashmë duke u bo edhe bërn Shaza në under window. Deko që nuk dalet në eliminim të Gencit tashmë Deko e I vetëm është Sinopsi. Do tentoj të gjejë ndonjë exit kill Sinqia me këtë Desert Eagle. Pretty damn close to Nickelback, so there's a world in which this could this save really. No, I think one would love a little bit of a hunt coming through. Make sure that anything goes in their favor. I mean, mention për pozitën e Sinopsit. Në tjetër edhe sekondat që po vazhdojnë të ecin. It's not going to make too much of a difference, but I think Sinopsi saving is probably not going to be the easiest thing to do. If Bumish jumps up on the railing as well, I think he should see it. He's looking the wrong way. Sinopsi këtu me një tentim në
drejtim të kundërshtari po me që tashmë Nickelback për apati që e gjenë eliminimin dhe po ashtu pikën e 6 one win team. Ambeto tashmë vetëm edhe 2 raunde që na duhen këto 2 raunde. Rikthehemi e ta kemi më të lehtë. Loja në T-side. Ekipa jon BNI. Nuk kemi ndonjë timeout, gjithçka është live, por në raundin tjetër tashmë që o vazhdoj me loja agresive të sinopsit, po tenton të futet ekipa jon. Sigur se edhe në raundet e kaluara e pom shikos të ndruar, ta gjej atë kontrol të midit, por kjo po na kushton shumë. Kjo është ajo që po na kushton shumë. 2 eliminime të shpejta nga kundërshtarët Forrester e Travis në rigon e sinopsin. Ambetur i vetëm flatron në connector, në anën tjetër është në ladder senere. E lëshon këtë smoke, por që Travis tregoti vëmendshëm, eliminon edhe flatron. GX në jungle, arrin të paktën një eliminim Genci. No, they need to fall back. They need to save this. Their econ's in tatters and being able to have that M4 and Ishte një gabim pra nga ana ekipës son, u lëshuan paksa, kishim një rezultat shumë të mirë, 7-1. Tashmë po e shohim edhe këtë comeback të ekipës kundërshtare one win. Arrit edhe plenty bombës nga Nickelback. E dysha jon vetëm në saver, GX në BFs. Së bashku me Senerin, që po vazhdo rrugën e ti për në under apo TV position. Shojmë GX në bench tashma. U shumë ofër që ndrën edhe kundërshtari Travis, ku eliminon Gencin. 4-1 kjo situati, vetëm Seneri. Shojmë a do të arri jetë gjallë deri në fund të këtij raundi. Eliminimi sakti Çazës në Bumiq. Por fundojnë edhe sekondat e bombës tashmë. Gjithçka e barabartë shikos të ndëruar. Por që ende është gjallë Seneri aty dhe ka një eliminim tjetër tek Nickelback. Kemi të paktën një save, një M4 për raundin e fundit. Në pjesën e parë, shojmë edhe njëre kundërshtarin ton Travis, i cili arriti të realizoj një triple kill deri në fund, eliminim edhe të Gencit po ashtu. Është diçka shumë interesant, si i lëshojmë këto rezultatet të mira në fillim e pastaj ndryshon gjithçka. GX me një tentim, Nickelback, janë dysha Travis dhe kundërshtari që eliminoi Gencin. Tashmë në BFs rikthehet kjo dyshe në anën tjetër Seneri. Është i vetëm në car position, e rigon e flatron në window dhe connector. Bumiq arrit të bëja jump në pozitën në afërsi të benchit. Forrester i rrezikshëm me këtë pozit, por shëndetet nga Baba Carlo. 4-4 tashmë situata. Dhe kohet Travis me një pik në connector, lëshohet ai smoke për bllokim të pamjes. Tashmë Bumiq i vëmendshëm për pozitën e rigonit, eliminot e rigon. E pa pritur kjo nga Bumiq. Travis ka arrit të futet prej short position. Nuk ka info për Travis, tashmë vjen me një call aty Seneri në drejtim të flatrot që po afrohet. Dal nga dal në keqen flatra jon aty në tentim edhe për killin tjetër. Sener, Sinops. Bumiq në Çazën, 1-1 situata është Sinopsi kundër Bumiq, por që nuk arrin të gjej këtë pik Sinopsi dhe rikthehet pra me 7 raunde rradhazi ekipa kundërshtare. One win. E shumë shpejt do t'jemi live shikos të ndruar në pjesën e dytë pra në T-side me Bad News Eagles. I'm beating the game and I think we're going to North America. So I am going to Sarroni edhe njëre follow page-in e sponsorit ton official, pra me tek KS. Deri me datën 22 prill do t'jetë available pra ky giveaway. Ashtu edhe faqet tona zyrtare në Instagram, Twitter. Po ashtu
Edhe një giveaway nga sponsori jon tjetër pra Hellcase. Është një karambit $863. Ju duhet bëni use kodin e gjocit që të bëni pjesëmarrës në këtë giveaway për një Crimson Web karambit. Rikthehemi shumë shpejt. Rini menim mos u largoni. Do të jemi live me pjesën e dytë, Bad News Eagles 1 win. Welcome back, everyone. We're ready. Second half is coming up, and we have got BNE versus 1 win. And it started out being just a very favorable battle for BNE. They looked like they were pretty much unstoppable. GXX hitting every single shot. And then, halfway through the first half, they disappeared. And now we're in this weird spot where they could end up losing this game. It's a best of one after all. Yeah, I mean, the big thing for me is I'm hoping now we've had a few minutes break. We're looking at Devil Walk really just to kind of get the guys back in line. Like we've already spoken about, they're so emotive. And I think that is a really good thing. It's really refreshing to see as well. It can be a curse. I'm really hoping that B&E... This is where they do their best work. Right. Get the boys of AKs. Forrester është lojtari vetëm që po shndron në pozitën e bës. Me vetëm një jump. So për info. Yeah, I mean, double under over on A. They've set up this 3-man push now for Bad News Eagles over towards this B. Gati ekipa lëshot një smoke për window kitchen nga Sinopsi. E tashmë Rigon entry position. Bëhet clear edhe ona e balcony. Flatro me këtë window boost. Flatro me një tentim. Është nickelback që ne zgjen këtë eliminim ndaj Flatros. Forrester ende në hold. Left side në back side aty. E përshëndetet tashmë nga Rigon. 4-4 situata. Vazhdon Rigon. Tenton që të futet në bench. Shpoton në low HP Rigon. Është nickelback me lojë agresive. Kemi një fight shumë shpejt nga ona kitchen, sepse po e shohim kemi 4 lojtar të 1 win. Eliminot nickelback. Sinopsi në boost. Ka një backup aty nga Rigon e GX. Rigon! Arseneri në dipërta dhe pika e por në T-side nga Bad News Eagles. Pika e por në T-side nga ekipa jon. E shohim edhe njëra këtë replay pra të Rigonit që shpotoj deri në fund, duke kërcyer në stilin bunny hop por në bench e në fund dima e Arsenerit por të dhe barazohet. Edhe zemra mo dhe Flatros për ekipon ton. Vazhdoj me roundin e 2 tashmë. Sinopsi në
pozitën behind boxes në top mid. E do të lëshohemi me një kontakt pra në drejtim për në B-side Bad News Eagles. Në entry vazhdon të jetë flatro me atë mektem pra pa ti shëndron edhe Gjax. Kemi info për sinopsin tashmë nga Travis. Tërheqje prapa e Forrester. Kuptohet. Tashmë edhe strategjia e Bad News Eagles. Lëshon. Shqiponja tona në drejtim për në B-side. Është Rigon me pozitën e tij të preferuar në Edward. Rigon. Gjax me një eliminim. Sinopsi me një tentim në window që eliminohet tashmë nga Nickelback. Kemi gjallende edhe flatron. Të remetre situata që s'ka barabart, por kemi në lojë shpi senerin. Rëzik këtu paksa për Bad News Eagles, Nickelback që po vazhdon të kërkojnë do një eliminim në drejtim të sajtit. Dhe shojmë Nickelback në forësi që ndron flatro, eliminimi sakti Gencit, deko në flatron. Një tentim nga Genci, nuk arrin të gjatë eliminim, por po ecën koha, shikues të ndëruar. Nuk koko, vazhdoj sekundat e të së katërshit. Deko ende në hold për Gencin. Eliminot tashmë dhe senerin nga Nickelback dhe pashtu kemi vdekjen tjetër të Gencit. Nga bomba në B-side, por që në fund arrijet edhe pika 9. Minusi madh i këtij raundi do tjetë vetëm ekonomia e ekipës së shikues të ndëruar. Në një pikë e përsi tashmë Bad News Eagles. 9-8 ky rezultat. Ende nuk kanë mundësi për një full buy atë ekipa kundërshtare one win. Kjo do të jetë një mundësi ekstra për ekipën tonë Bad News Eagles. Është Deko i cili po vazhdon tentoj me një pikë. Afërsi të smokit në window, seneri që ka rritë të futet në under. Sinops, Gjax e Rigon tashmë në kontrollim të midit, kurse flatroj vetëm, që po vazhdon lojën e tij për në e-ramp apo është vetëm në hold flatro. Shojmë, rikthejmë për në e-ramp. Është Sinops, Gjax e flatro. Se në anën tjetër kemi Nickelback dhe Pumic, pra dyshja që po vinë me këtë lojë super agresive. Ka një fati por i fëmeshën tregot Karlo. Blokot tashmë edhe pamja për djem. Eliminim ndaj Sinopsit nga Nickelback, është seneri i cili ka arritë të futet në jungle. Ka info për kundërshtarin Nickelback në shadow, por që tashmë po vjen edhe tërheqja e tij në mënyrë shumë të shpejtë. Ne shohim tenton flatro me këtë mekten të gjendën e eliminim, por tërhiqet prapa ekipa jonë sepse po vjen kjo info nga Rigon që B-side është full clear. Ne shohim deri në fund do të arrijë eliminim Rigon. Nuk ka një timing të mirë Rigon. Forrester në anën e djathtë të sajtit. Vazhdon Deko me një tentim nga ana e keqen. Ende në hold Forrester. E mira në këtë aksion pra që kemi info për Forrester nga Rigon. Janë rikthyer tashmë 3 lojtar nga one win. Rigon shumë bukur. Gjax po ashtu në ndim për ta. Tërheqje prapa në rocket position. 2-2 kjo situatë, por kemi 2 lojtar në lojë shpi shikues të ndëruar. Kjo do të jetë një rrezik i madh për Bad News Eagles. Gjax prapa në side. Vazhdon Nickelback me një mektem play. Ka info për Rigonin tashmë. Eliminot Genci këtu me këtë jump shot. Nickelback full në fok. Rigon wall bang në anën e tij dhe rikthehen kundërshtarët shikues të nderuar. Me këtë hold by deri në fund dhe arrin të gjen pikën e barazimit 9-9. They should, I mean, they lost all 5 players in the previous round. In this round, they actually lose it. Yeah. That's super unforgivable. This was so odd. Look at this, just jumping on the angle. Ishte një jump shot nga kundërshtari jo Nickelback. Që arriti deri në fund ta gjej eliminimin e Gencit. And speaking of callers, we're seeing the 2 IGLs, or the IGL of Nickelback and the secondary IGL of Boomage, top fragging in the server. Me njerë pa unë përko, jemi live në roundin tjetër, por që është një iko round nga ana e djemve, po lëshon për një pirash këtu Bad News Eagles, apo jemi në kontakt më falni. Forrester në hold për ekipën tonë, në shot një molotov nga ana e tij, që të përfitoj edhe kohën e dur. Forrester është edhe me një blokim të pamjes.
Vjen me një smoke kundërshtari on Forrester. Flatra aty nuk ka fare info për të Forrester në triple kill dhe një nade kill nga Regon në Senerin. And it's all down to one man. He's got a Glock, he's got the bomb, and he's got absolutely... Travis tashmë në kërkim edhe të sinopsit po shihet. Nga ana e shortit. Travis në car position. Ende pa lëvizur fare. Vazhdon të jetë Forrester. So substantial that maybe it was like martyrdom after he died or something. He tried the nade truck and it just hit him. Sinopsi ende në hold në këtë pozit. E në fund Bomic ka vision për Sinopsin dhe pika e 10 për one win team. Nërsa tani do të vazhdojmë me një lojë default nga ana e Devil Walk. All you're looking for at the very most a kill or two and a bomb plant. That is the best case. Një lojë ndoshta më të qetë. Në fillim të kemi kontrollën e mapës e pastaj të lëshohem me ndonjë split strategy për në B-side apo edhe me connector play dhe në A-side po ashtu. Një time out. Shojmë një bashkëbisedim brenda ekipës. They're playing comfortable, they're feeling comfortable, being here on edge, and that's causing a little bit of a ruckus. Yeah, I agree with what you said earlier, though. You said they're probably going to be better on their T side. I think they should be B&E, but what we're seeing right now is that one-win CT side's also looking very comfortable, and they had a really slow start to this match, but it's changed, right? They are just starting to look a lot more powerful. All of the players starting to wake up and Deko tashmë në bllokim të pozitës behind boxes me atë molotov throw prej window Deko. Kemi një rampus këtu nga Senere Regon që realizohet në mënyrë shumë të mirë. Yeah, it was 10-9, but of course you also got to remember it was 7-1 B&E at one point. So do të kemi info për kundërshtarin ton Deko nga ana e Regonit. As Anders was saying, it most definitely doesn't feel like that. No, it was with the exception of the pistol round. Kemi një strategji me Sinopsin e Under i vetëm. Trelëtar në top mid. E në A Palace vazhdon të jetë flatro. 6th or 7th round, I think it was. It's vazhdon Sinopsi në pozitën e connector. Travis në pozitën tjetër të shortit. a little bit more damage than potentially he was needing to take from that molly, potentially waiting for someone to swing out. Shojmë Travis, do të jetë lojtari pra që do të ketë kontaktin e parë. Eliminohet Seneri, Travis në double kill këtu edhe në Regon. 40 sekonda të mbetura. Deko në fejt të smokit, por që përshëndetet nga Gjex. Hapët loja tashmë, Sinopsi me një vrapim të shpejt. Në anën e window, flatro në eliminim tjetër tek Bumi që s'ka barabar 3-3, është Travis në low HP. Nuk kemi info për Nickelback, do t'jetë një rrezik i madh, eliminot flatro. Gjex në kërkim për një trade në drejtim të kundërshtarit, por është Travis që po vjen në ndim për ta. Tashmë Sinopsi vetëm dhe nuk ka timing të mirë. Sinopsi pika e 11 nga one win. Rikthehen kundërshtarët edhe në këtë round. E shojmë, ishte ky moment ku Travis realizon një double të shpejt. E pastaj edhe me këtë pik në drejtim të Gencit prej connector. Tashmë në 2 pik e përsi janë ekipa nga Rusia one win. Regon do tentoj me një pik nga top mid, ndoshta por që do t'jetë një rrezik i madh sepse po shohim edhe Travis që nuk po ndalet me lojë agresive në short. E tashmë vazhdon ky eliminim ndaj Regon prej Travis. 5-4 me njerë kjo situatë në favor të ekipës ruse. Një nade nga Bumic. Tashmë shihet edhe pozita e kundërshtarit ton Bumic. Rikthehen prapa, flatroj Seneri por që do të dëgjohen besoj nga Travis. E shohim Sener nuk ka info për kundërshtarin Travis që nuk ndalet me këtë. Solo push Travis. Eliminon edhe flatron. Tenton për killin tjetër. Regoti shpejt aty Genci. Janë edhe ndima e Forrester dhe Dekos tashmë që eliminojnë Sinopsin e Gencin dhe pika e 12 për one win team.
Në fillim të raundit, po e shohim një taktik me vetëm një lojtar në B-side pra, që është Forrester. Po vazhdon me lojë agresive. Ekipa ruse në atë pozicion. Pastaj Travis në anën e shortit. Ndoshta po të vazhdojmë atë lojë. Si që jemi mësu me pa më herët, me sinopsin në bjepsi vetëm, që tentoj të bëj hapjen e sajtit, e pastaj të presim se ku do të kemi mundësi për qasjen e dur në aksionin e radhës, të lëshohemi me një split të shpejt për në B-side. E që tashmë besoj që kjo po ndodh, sepse po e shohim sinopsi lëshoti vetëm në bjeps. E tresha tjetër Gjaksi rigon senar në afërsi të top midit. Një default play, pra shikos të ndruar si që ka dhe më herët, kjo është ajo strategji që o kërkoj nga ekipa jon Bad News Eagles. Është sinopsi loj agresive nga ana e Forrester, që shpoton për pak nga i spray sinqës. Kemi një late window smoke nga Kenci. Vjen edhe një callback me support të konektorit. Është vetëm një smoke i lëshuar, sepse nuk kemi ndonjë kundërshtar në atë pozicion. Travis i vetëm në leather. Tjetër molotov për siguri të Rigonit. Nga ana e Senerit. E shohim Rigon në pozitën e connector. Ashtë dënë të futet në atë pozicion Rigon. E tashmë po vjen një pik nga Travis. Ka info kundërstari jon Travis për Senerin. Rigon ende në hold, po ashtu edhe Nickelback me një molotov që të përfitoj kohën. Një fake smoke nga Bumic, eliminot Gjeks prej Dekos. 20 sekonda, nuk ka dhe shumë kohë për Bad News Eagles. Senere Sinops në hapje të raundit. Gjithçka e parapart, lëshon aty, flatro e Sinops. Është vetëm një fake nga Bumic për shadow position. 10 sekonda, nuk ka dhe shumë kohë këtu për bënejn. Tentim nga flatro, eliminot në fund Bumic. A do të lejohet ky plant i bombës, është Nickelback në momentin e duar dhe pika e 13 për ekipën kundërshtare one win. Çfarë play nga Bumic, shikos të ndëruar pra Vret. Vret ajo eksperienca e tij, qysh prej Navit, që ka qenë një superstar në ekipën e legendave aty me Simple. Mr. Parashuta pra për pak mi hi edhe sytë mrena, tu kesh non-stop. Bumic të rem 10-9, vetëm 3 raunde janë largë ekipa kundërshtare për fitore pra. Travis që nuk po ndalet sikur se edhe në çdo raund me lojë agresive. Një pozitën e shortit, e në lëndima e flatrës me këtë AK. Pra, kemi realizuar një full buy, shikues të ndëruar. Një tentim i bukur nga Sinopsi, eliminot Bumic, nuk ka info për Nickelback. 4-4 situata, vetëm një entry nga Sinopsi. Është flatrë që po tenton të futet në window, tashmë në lojë shpish, po tom flatrën nga Deko. Rishje prapa me Inovo pos. Që po vazhdon në city position, flatrati shumë bukur në eliminim tjetër tek Travis, Nickelback në shadow. E Seneri me një tentim që nuk arrin të gjej këtë kill, është një train nga Gjeks, Deko në Gencin. 2-2 situata, është dhe Rigon. Në lojë shpish po tënë Baba Shfule, do tentoj të futet në B-side e tashmë është rruga e hapur për flatron e Rigonin. Plantimi bombës.
në pozitën e kitchen, dhe në anën tjetër Flatro me këtë off angle, që vazhdon të bëj hold pozitën e shortit. Forrester dhe Deko në atë pozit. Flatro jo, një tentim nga Flatro, por që nuk arrin të gjejë në headshot kill. I vetëm Rigon do tjetër rrezik i madh kjo për Rigonin. Rigon me një tentim arrin një eliminim, por Deko vazhdon të bëj pik në anën tjetër. Eliminohet Rigon dhe pika e 14 për kundërshtarët one win. Shojmë edhe njëre këtë pozitë të Nickelback që realizoja double kill të shpejt. E pastaj këtu Forrester që shpëtoj nga Flatro. Nervoze madhe nga Rigoni. 14-9, paktën kemi arrit me bo një full buy tjetër me gati full utilities. Bumish me lojë agresive në afërsi të rampës. Dëgjon nga Rigon. Travis në scenerin. Rigon Gjex aty në pallas. Një tentim prej Gencit. Eliminohet tashmë dhe Rigon nga Bumish. Gjex në fund e gjen një trade në drejtim të lojtarit rus. Atëra që po lëshohet dal nga dal në under position, dëgjon edhe hapat e Travis. Eliminohet tashmë Travis shumë bukur nga Flatro. 3-3 situata. Deko i vëmendshëm me Forrester në eliminim të Gencit dhe Sinopsit dhe Nickelback në pikën e 15 apo dhe pikën e barazimit për ekipën e tij one win. I'm also curious. I was going to say, I think why have they not tried even once? I think for just a regular Ishte një fillim shumë i mirë. Shikues të nderuar. Just try and see if you can beat their default. Nga ekipa jon por që arritën një rikthim të pabesueshëm. Kundërshtarët one win. Shojmë ende s'ka përfundu. Ky best of one. And because of how things have fallen so flat so quickly, losing these sort of games can really have longer term implications in a tournament like this, with best of one formats. It can be brutal. For B&E, they really need a strong mental reset before going towards the second game of the day. This could be really uncomfortable. 2 rounds right on the now. side is never good. Yeah, one win. You got to give him credit. And I think once again, for me, the person I'm looking towards is Nickelback. I think this guy's just making a huge Jemi live. 15 minuta vetëm. Ky round i duhet ekipës kundërtare. Vazhdon Senerit futet në bjeps. Do të jetë një fake round, siç jemi mësuar pa më herët me dy lojtarë në under, por që Deko tregohet i vëmendshëm, eliminon Sinopsin. Tashmë kemi një kontakt mes Flatros dhe Bumish. Vazhdon Flatro kërkon eliminimin e Bombless. Rigon në afërsitë e konektorit së bashku me Gencin. Deko që do të bëj pik në pozitën e jungle është Deko. Në anë tjetër Bumish e Nickelback tashmë në atë pozit. Rigon shumë bukur. Eliminon Deko, nuk ka info për lojtarin tjetër. Elimino tashmë dhe Rigon nga Nickelback. 4-2 kjo situatë. Nickelback në drejtim të Gencit. Vazhdon Bumish me një pik. Nuk kanë info për Gjex në anën tjetër, po ashtu dhe Gencin nuk ka fare info për Nickelback. Një bad timing për Gencin. Seneri vetëm eliminot Nickelback. Kërkohet koka e Travis, vazhdon Seneri, por që vjen edhe ndihma e Bumish dhe humbet pra mapa e parë nga Bad News Eagles. Por që do të kemi edhe një lojë sonte, shikues të nderuar, ndoshta në orën 5 apo 7 mbetet të shihet. Follow faqet tona zyrtare në Instagram, Twitter. E bëjmë share, pra me njerë edhe faqen tonë zyrtare në Facebook, po ashtu. Pra kjo është faqja jonë zyrtare në Facebook për gjitha videot, infot e sakta. Follow dhe like në Twitter, po ashtu në Instagram. Dhe mos harroni sponsorin tonë Matek.
could see them huddling up. I can understand why you want to Me një super giveaway, është një build pra 12700F. Me një kartel grafike 3050 8 gigs. Tag shokët e shoqet në komente pra, dhe po ashtu follow faqen e Matek KC, kompania që ka do me thonë edhe certifikatën direkt prej prodhimeve të veçanta nga Europa, apo themi direkt prej Gjermanis. Produkte 100% origjinale me çmime shumë të mira. Matek KC ashtu edhe këtë giveaway nga